Microsoft Sql Server. Në fillim fare, të shikojmë pak vizual Microsoft Access, si krijohet një databazë. Atëherë pa hapim Microsoft Access 2007 dhe shikojmë se si krijohet një databazë. Hapet Accessi, klikohet në Blank Database dhe më pas se file name-i krijohet emri i databazës. Po vendosim emrin libraria. Ekzisto ka njerë, po jap yes. Tabelën e parë zakonisht e mbyllim, japim close. Tani shikojmë pak si krijohet e njëjta databazë por ta krijosh në Microsoft Sql Server 2012 ose 2014. Shkojmë në Start All Programs, ju në kompjuterin tuaj ta keni në desktop, pra në kabinet. Microsoft Sql Server 2012 ta keni në kompjuter ose 2000. Atëherë hapim Manager. Në pas dhe këne. Atëherë shkojmë te databaza. Vetëm një databazë është ekzistuese. Atëherë klikoj database dhe klikoj new query. Për të krijuar databazën mund ta krijoni ose klikojmë të djathtën një new database ose mund ta bëjmë edhe me kod Sql. Atëherë kodi Sql për të krijuar databazën është create database dhe emri i databazës. Rastin ton është libraria. Dhe jep ekzekuto. Përkohë shikoni që është sukses. Te pjesa e databases bëni refreshin. Në momentin që të bën refresh, bëhet update i saj. Te libraria, këtu keni table, pra pam krijimin e një database me anë të një query. Dhe shikojmë pak se si krijohet një tabel. Pra këtu ishte krijimi një database në Sql Server, pra create database, emri i databazës. Tani shikojmë pak krijimin e një tabele në Access, pra tabela libri. Në tabel në Access është shumë e thjeshtë për të bërë. Shkon në Create dhe zgjedh Table Design. Në Table Design vendos emrin e fushës dhe tipet e saj. Atëherë vendos libër ID, vendos tipin. Aty ka vendosur tipin text, por po vendos tipin auto number. Çfarë është tipi auto number? Tipi auto number është e merr automatikisht. Më pas këtë fushë po bëj primary key. Më pas vendos titullin e saj. Titulli është tipi text. Kategoria. Po vendos tipi text. Për çfarë lloj kategorie është? Roman, libër shkollor ose tipe të ndryshme. Autori, kush është shkrimtari i librit dhe çmimi. Vendos çmimin. Po vendos number. Dhe nëse dua të ndryshoj llojin e number, nga long integer e bëj double. Për të jetë numër real, numër me presje. Po e sevoj me emrin libër ose libri, pra emri i tabelës, klikoj double click dhe e mbush atë. Po të shikoni te pjesa e new, nuk keni të drejtë të shkruani sepse del automatikisht vetë. Nëse është primary key, po vendos disa tituj libërsh, çfarë më kujtohen. Atëherë autori. Dhe po vendos një çmim. Një çmim libri. Ndërkohë çmimin unë mund ta ndryshoj. Nëse dua për shembull mund ta bëj dhe vlerë monetare, pra nga pjesa e marrë vlerë monetare, e sevoj, dhe disa vlera thot mund të zhduken, thot, atëherë double click, atëherë ndryshoj vlerën e, vendosim një çmim kodi. E ka vendosur shumë, po bëj zëm sigurisht $15. Atëherë vendos një titull libri tjetër. Okej. Dhe një tjetër. E vendos një çmim.
Pra kjo ishte mënyra se si krijohet një tabel, pra create table design. Atëre shikojmë krijimin e tabelës në Sql Server. Atëre përsëri bëhet me query dhe bën create table design dhe emrin e kolonave dhe data type-in e tyre. Atëre po checkoj librerin dhe po zgjedh new query. Po të shikoni lart është selektuar libreria, atëre create table, emri i tabelës, libri dhe open club nuk club. Do të thënë me këto shift 9 dhe shift 0. Po vendosim fushat e para. Atëre libër, ID dhe po vendos int që është integer dhe po bëj primary key. Pra kjo fush libër ID është primary key. Dhe çdo fush me njëra tjetër i ndaj me presje. Atëre, titulli është një varchar. Pra dhe titulli është varchar dhe 50 që kam vendosur është numri i karaktereve limit që ti mund të shkruash brenda saj. Do të thonë që numri i shkronjave që ti mund të vendosësh është deri tek 50. Mund ta lësh sa të duash ti. Atëre kategoria përsëri varchar, mund ta lëm edhe 100 atë ose mund ta lëm pa specifikim fare. Autori. Të gjitha këto ndahen me presje. Dhe çmimi. Atëre double nuk ekziston, atëre unë po vendos real. Po shkruaj real. Do të thotë që është numër real. Më pas, po ta ekzekutoj, do krijohet ekzekutimi edhe me FPS-ën. Atëherë u ekzekutua. Okej, u doli tabela libri. Tabela libri e ka dbo pik libri. Pra tabelat e kam përsëritur pik dbo. Dhe po bëj edit top 20 row dhe po e plotësoj këtë tabel. Pra deri tani krijova koka e tabelave, tani po i mbush. Vendos. Pak më vonë do ju tregoj se si do krijohet, si do dali vet njëshi dhe dyshi para çdo rreshti, që dali auto number. Për momentin po e japim vet, po e shkruajmë numrin vet. Dhe po plotësoj të dhënat. Çmimin e kemi lënë me atëre e plotësojmë, po i markoj paste. Kategoria roman. Titulli e librave i shnonin vetë si